Qeveria shqiptare i është përgjigjur me njëherë thirrjes për ndihmë nga Turqia pas tërmetit shkatërrimtar në kufirin mes Turqisë dhe Sirisë, që shkaktoi viktima të shumta, të plagosur dhe dëme të konsiderueshme. Një mision ndihme nga forcat armatosura të Shqipërisë dhe Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile, në përbërje të të cilit janë 88 personel mjekësor, specialistë kërkim shpëtimit si dhe 9 mjete janë nisur drejt Turqisë, ku do të marrin pjesë në operacionet e kërkim shpëtimit për të lehtësuar sadopak pasojat e kësaj tragjedie. Pjestarët e ekipit që do të marrin pjesë në këtë mision solidariteti u përcollën me një ceremoni të veçantë, ku mori pjesë edhe ministri mbrojtjes Niko Peleshi. Ministri Peleshi tha se ky është një kontribut që i kthehet Turqisë, e cila e ndihmoi Shqipërinë vazhdimisht dhe veçanërisht gjatë tërmetit të 26 nëntorit të vitit 2019. Pjesë e ceremonisë nga ku u përcoll misioni i solidaritetit ishin edhe shefi i shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura general brigade Arben Kingji, drejtori i Agjencisë së Mbrojtjes Civile Haki Çako, si dhe antar të forcave të armatosura.